A konsiderohet një hap mrapa në shëndetin e pacientit nëse ai provohet me uliru prej aparaturës, nuk ja del pas disa ore prap vendoset në aparaturë, që ta sqarojmë familjarët mund t'jen të shqetësuar kur dalim me marrin informacion që është liruar, po merë frim vetash, prap është në aparaturë, do shta e marrin me shqetësim? Sigurisht, lirimi nga frimori artificiale është një hap pozitiv për pacientin, mirë po nuk do me thonë që ajo gjithmonë është e suksesme. Neve tentojmë dhe mundohemi gjithmonë që të vlerësojmë gjendjen e përgjithshme të pacientit, se a ka arritur ai momenti krucial, ai momenti shumë i rëndësishëm për pacientin, që na të arrim që atë pacient ta lirojmë nga ventilimi. Sigurisht janë disa kritere që na i përcjellim dhe arrim. Mirë po, nuk do me thonë gjithmonë që ai procesi i hikjes nga ventilimi mekanik mundet me qenë gjithmonë i suksesshëm në atë moment. Varet prej gjendjes së pacientit, pastaj në qoftë se pacienti në minutat në vazhdim ose në orët në vazhdim, për shkak të gjendjes së rënduar të tij, nuk ka me arrit që të përmbush nevojat e veta me frymorrje të veten spontane, sa i përket oksigjenit, atëherë aparatin e ka të koka dhe neve do të jemi të detyrueshëm që ta rikthejmë prapë në ventilim mekanik. Po, qasjen dhe bashkëpunimin me klinika tjera në qendrën universitare të klinikave është shumë i mirë. Të gjitha metoda diagnostikuese, qofshin ato magnetike apo të ndryshme, qofshin analizat biokimike, i bëni aty pa dash që pacientit ta marrin familjarët ta lëvizin jashtë klinikës. Fatmirësisht, viteve të fundit mund të them me përgjithësi shumë të plotë se mjekimi intensiv qendror është kompletu si me aparaturë të nevojshme e cila është e domosdoshme për trajtimin e një pacienti në njësinë e mjekimit intensiv, për ekzaminimin atij pacienti në njësinë tonë, si dhe terapinë tjetër shtesë e cila është e nevojshme për trajtimin medikamentos të një pacienti në njësinë tonë. Po thëmë prapë, fatmirësisht jemi, mendoj që jemi jashtëzakonisht shumë mirë të furnizum dhe në shumicën e kohës ka mundësi që ndoshta gjithmonë më tepër se 90% na të jemi gjithmonë të furnizuar me këto, qoftë me aparaturë, qoftë me material mjekësor. Sa i përket konsultimeve, gjithsesi bashkëpunimit me mjekët e specialiteteve të tjera, dua të them dhe të potencoj se trajtimi i një pacienti kritik në njësinë e mjekimit intensiv është trajtim multidisciplinar dhe neve në momentet e caktuara kemi nevoj që të marrëm një ndim, gjithësisht edhe një mendim tjetër nga mjekët e specialiteteve të tjera, posaçërisht na lidh shumë puna me pjesën kirurgjikale të qendrës klinike universitare, qoftë me neurokirurgat, me kirurgat abdominal, me kirurgat torakal, me kirurgat e kirurgjisë plastike të rastet që janë me djegje, dhe me mjekët e specialiteteve të tjera, kur kemi të bëjmë me pacienta të cilët morën trajtim për shkak të një problematike, qoftë internistike, ose neurologike, apo infektive, ose pulmologike, dhe tjera.